Alda Klosi, ish zyrtarja e lartë e Ministrisë së Financave e akuzuar për 3 vepra penale, do të vijojë të qëndrojë në qelitë e paraburgimit. Ajo nuk mundi të bindë gjykatën e apelit të juridiksionit të përgjithshëm për zbutjen e masës së sigurisë së arrest në burg. Pretendimet e Klosit u paraqitën në apel nga avokati i saj, pasi ish zyrtarja kishte zgjedhur të mos ishte e pranishme. Kërkesën për shfuqizim të masës, avokati e argumentoi me mungesën e provave, ndërsa prokuroria këmbënguli për të kundërtën, duke përdorur si kartën e saj më të fortë deklarimet e sanitares Rozeta Dobi. Ka nevojë që të provohet vërtetësia e deklarimit të dhënë nga Rozeta Dobi. Prokuroria në radhë në gjykimin tim duhet më parë të siguroj provat që provojnë që Alda Klosi është autore veprave për të cilat dyshohet dhe pasandaj të vijë me kërkesën për arrest për mbajtjen e saj në burg. Sipas avokatit, ish zyrtarja i qëndron versionit të saj se janë vjedhur në banesë 120.000 euro. Që ishin një hua e marrë nga vëlla i saj tek një person tjetër për nevoja të kurimit të xhaxhait në Amerikë. Po ashtu, edhe për 30.000 dollar të dhëna nga ky i fundit për nevoja të arredimit të banesës. Alda Klosi u arrestua në ditët e para të muajit shkurt për akuzën e fshehjes së pasurisë, pastrimit të parave dhe deklarimit të rrem. Dyshimet kundër saj u ngritën pasi sanitarja Rozeta Dobi rrëfeu se shuma prej më shumë se 500.000 euro cash që ju gjetën në banesë i përkisnin Alda Klosit, e cila ja kishte lënë në ruajtje.